emision mundësohet nga Spitali Amerikan. Mirëmbrëma të dashur shikues, jeni me emisionin Shneta në të shtatë. Në këtë emision do të cilëm një intervist me kardiokirurgun e njohur në Kosovë, Dr. Raif Çavolli, në Spitalin Amerikan. Me Dr. Raifin kemi folur për sëmundjet iskemike të zemrës, shkaktarit të cilave është ateroskleroza, e cila ndodh për shkak të disa faktorve të rrezikut, përfshir duhampirjen, ushqimet dhe mungesën e aktiviteteve fizike. Dr. Raifi na tregon se cilat janë metodat për trajtimin e këtyre sëmundjeve, por edhe për parandalimin e tyre. Sëmundja arterieve koronare ose iskemia e zemrës është ngushtimi i arterieve të zemrës nga krijimi i plakave aterosklerotike mbi paretet e tyre. Ky ngushtim shkakton mosfurnizimin e mjaftueshëm të zemrës me gjak. Kjo gjendje mund të shkaktoj komplikime deri më të rëndat për të cilat nevojiten intervenime kardiokirurgjike. Për këto probleme, sjellim një intervist me kardiokirurgun Raif Çavolli në Spitalin Amerikan në Kosovë. Ateroskleroza është një sëmundje sistemike, e cila normalisht është një sëmundje cila fillon që mund të them në lindje, ndoshta edhe në bazë gjenetike, dhe duke filluar nga një mund të them nga një stria, yellow stria që quhen, e verdh në arterie, dhe me deponimin e lipideve, kalciumeve, kalcifikateve tjerë, dhe me kalimin e kohës, kjo arterie fillon të ngushtohet, që njihet si stenoz. Me blokimin e saj total, normalisht mund të vijë deri tek infarkti i zemrës, ku si përpasoj mund të kemi ndoshta komplikime që mund t'i numërojmë më vonë. Por një gjë duhet ta kemi të qartë. Parë tek ne, si kardiokirurg, pacienti duhet t'i bëjë disa gjëra paraprake që mos të vi, apo të, mund të them, jo të mos vi, po bile t'a shty për më vonë këtë punë, pra vizitën tek kardiokirurgu. Çka do të thotë kjo? Vizitat rutinore që të mund të realizohen në një lagje, në një ambulancë shumë të thjeshtë, mund ta shpëtojnë jetën. Një nga to është një EKG të bëhet, një lipidogram, një ndyrnat në gjak të shiqohen, nëse ka diabet duhet të bëhet kontrolli diabetit, nëse ka rrezikë faktorë si duhampirje, çrregullime mund të themë në ushqim, mos aktivitet fizik. Të gjitha këto janë faktorë të cilët mund të them ose mund të kontrollohen ose mund të zhduken plotësisht, por këto varen nga vetë edhe pacienti. Do më thënë që parë të kardiokirurgu, pacienti apo personi në fjalë duhet të bëjë një vizit tek kardiologu dhe të bëjë diagnostifikimi së pari i kësaj sëmundje, si njifet si smundje iskemike e zemrës. Smundje iskemike e zemrës, pra një termin, mund të them, shumë i gjërë, i cili përfshin në bazë, si që dimi, po këthemi në pjesën, mund të them, më të thjeshtë, kjo është zemra e çdo personi që prafërsisht është në këtë pozitë, kjo është koronaria e majtë kryesore, kjo është koronaria djathtë kryesore. Koronaria e majtë kryesore ndahet në dy të tjera, si rezultat do të kemi tri arterie, tri koronare. Çdo ngushtim, çdo blokim në këto arterie mund të ketë pasoj zhvillimin e iskemis e cila mund të jetë shumë më e avancuar derisa të shkaktohet edhe ndonjë infarkt. Normalisht trajtimi, nëse do kthehemi te trajtimi, se si do bëhet trajtimi në aspektin mjekësor, normalisht përveç eliminimit të atyre rrezikëve, faktorëve të rrezikut që të përmenda, ne duhet të marrim, të fillojmë pjesën medikale nëse është e mundur, do të thonë të kthehemi nëse diagnostifikohet normal pacienti me sëmundje iskemike koronare, fillojmë me pjesën medikale, nëse është në nivel që të trajtohet me ilaçe, pastaj fillon pjesa, mund të them, e dytë, trajtimi me
angioplasti dhe stentime, të cilat normal i realizon kardiologu invaziv, dhe në fund mbetet procedurat kardiokirurgjike, më mirë të themi bypasset, apo urzimet. Tash nëse kthehemi tek ajo se që janë bypasset, bypasset janë operime paliative. Ne me këto operime nuk po e zhdukim sëmundjen, aterosklerozën. Ateroskleroza po mbetet tek ne. Ne po marrim en nga pjesë të ndryshme të trupit, qoftë nga gjoksi, nga dora si arteria radiale, nga këmba si vena safena, dhe po i implantojmë nën apo në mbi ato ngushtime. Dhe me këtë ne po e furnizojmë zemrën me më shumë gjak, do të thonë po e plotësojmë mungesën urinë të cilën e ka zemra për gjak. Kjo është pjesa, mund të them, më bazike e trajtimit të kësaj patologjie. Por nëse personi në fjalë nuk është trajtuar me kohë dhe ka pasur ndonjë infarkt më të madh, atëherë paraqiten edhe komplikimet e sëmundjes iskemike të zemrës, komplikimet e infarkteve. Këto janë komplikime shumë të rënda, të cilët përveç që e rrisin morbiditetin e pacientit, e rrisin edhe mortalitetin e pacientit. Çka janë? Unë do t'i përmendim vetëm disa nga ato. Nëse po bllokohet në këtë nivel, siç po e shihni, koronaria, dhe kjo pjesë po mbetet pa gjak, kjo pjesë e zemrës, në këtë pjesë e zemrës do të zhvillohet një zonë që njihet si zonë akinetike, zonë anevrizmatike, zgjerim, balonizim i zemrës, i cili normalisht nuk ka trajtim tjetër përveç operimit. Normalisht kërkon një ekspertizë, këto lloj operimesh janë realizuar në Kosovë, i kemi realizuar në Kosovë me sukses, mund të them, shumë të madh, por prapse prap defektet që janë krijuar ato nuk mund të kthehen prapa. Kjo është, domethënë, një prej komplikimeve. Komplikimet tjera janë, gjithashtu janë, mund të them, vdekjeprurse, krijimi i defekteve interventrikulare, do të thonë në mes të dy ventrikulave, krijohet një vrim, një defekt, i cili normalisht nuk ka trajtim tjetër për momentin përveç kirurgjisë. Do të thonë realizimit të bypass-ës si do mbyllja këtij defekti. Me një mortalitet mjaft të lartë, sukseset janë për kundra saj që në klinika dhe shumë më të zhvilluar, të them, në jashtë Kosovë, etjer, prap rezultatet janë mjaft të dyshim, të them, në përveç në shpëtimin e jetës e pacientit, por edhe në kualitetin e jetës që do ta ketë pacienti më të tjerë. Një prej komplikimeve tjera është për blokimin e një prej këtyre arterieve, të cilët i pam, një nga këto tri arterie etjer, mund të vi dete edhe infarkti i muskujve papilar. Si rezultat ruptura e muskujve papilar apo e kordave, pjesëve të muskujve papilar, të cilët në një farë paraqes një lloj emergjence për intervenim. Komplikime tjera që mund të jenë rupturat e muskujt e mureve të lira të zemrës, gjithashtu mjaft me rrezik shumë të lartë, qoftë operative, postoperative, etj. Do të thonë, kjo është një trajtimi, pra mendoj që pa ardhje te kjo stat, i cili është mjaft i dhimbshëm, them, për të gjithë ne, për pikëstar, për pacientin, për familjar, për ne, etj. Pra mendoj që duhet të parandalohet kjo. Ateroskleroza nuk është sëmundje e zemrës, ateroskleroza është sëmundje sistemike, sëmundje e enëve të gjakut, sëmundje arterieve, them, e endotelit etj. Ulumtimet që se duhet t'i bëj një mjek, qoftë kardiolog, qoftë internist, qoftë kardiokirurg, qoftë kirurg vaskular, etj., janë shumë të rëndësishme tek ky grup i personave, sidomos te moshat madhore mbi 60-70 vjeç. Domethënë, këto duhet të futet një lloj, duhet të jetë një, them, një politikë edhe shtetërore që duhet ta hulumtoj këtë punë, që të pacient, kjo grup mosh, të hulumtohet më shumë, më shpesh. Çka do të thotë kjo?
Kur them atë shohë smundje sistemike, duhet të ndalem edhe të një patologji tjetër e cila ka të bëjë me smundjet koronare. E ato janë smundjet e karotideve, smundjet e artereve të cilat e furnizojnë. Komplikimet e arterieve koronare mund të lidhen edhe me arteriet karotide, për trajtimin e të cilave po ashtu nevojiten intervenime kirurgjike. Lidhjet direkte të them nuk mund të përveç të them që janë arterie. Edhe arteriet karotide janë arterie, siç janë arteriet koronare. Ngushtimi që paraqitet në arterin koronare është i njëjtë gjë që mund të paraqitet në arteriet karotide. Prandaj gjatë hulumtimeve që bëhen për zemër, kur nuk duhet të anashkalohet edhe hulumtimi të arterieve karotide. Të cilët ne si profesionist e kemi këtë rutinë, që tash mund të them këto 20 vite të fundit është bërë një lloj rutine preoperatore të hulumton karotidet, ku 30% e pacientëve të cilët kanë probleme me koronare kanë edhe probleme me karotide. Minimumin që mund ta ketë është një trashje intimale, intimal thickness që njihet, e cila është në nivelin e bifurkacioneve, ajo mund të jetë bifurkacion të arterieve karotide, po flas. Dhe kjo ka të bëjë me një zonë, të cilët në aspektin anatomik edhe po mundohem t'ja sqaroj edhe këtu. Siç po shihni arteria karotide e cila gjendet në dy anët e qafës, e majt, e djathta dhe e majta, e furnizon pra pjesën më të madhe të trurit. Arteria karotide interne, qoftë e djathtë, qoftë e majtë. Edhe tash çdo bllokim këtu mund të paraqet një problem edhe në pjesën cerebrale, pra në tru që njihet më herë si paralizë. Pa ndodhë paraliza, normalisht duhet të kemi të qartë që mund të paraqitet simptomët që janë më minore, më të vogla, si tia, transitori skemikartek, maramendje, terësysh mund të bie, sinkopat mund të paraqiten, të cilët mund të jenë transitore, por këto janë lajmëtar i të keqës, lajmëtar që më po vjen diçka më keqë. Pra blokimi i këtyre artereve mund të paraqet iskemi, më më thënë infarktin në tru, dhe si përfundim të saj, dihet që ka kemi. Kemi një person me deficite, që është një problem, të them, qoftë për personin, qoftë për familja, qoftë për shoqërinë. Prandaj, parandalimin e tyre mund të bëhet vetëm me trajtimin për momentin, përkundër asaj se ka mjaft, qoftë radiologi invaziv, qoftë kirurg endovaskular, të cilët lëvdrohen me stentimin e këtyre pjesëve. Prapë se prapë, kirurgia, forma e hapur e pastrimit të kësaj zone është më e mira, me ka rrezikshmëri intraoperatore, ama kur shkon mirë, pastaj mund të themi që kjo procedurë ka pasur sukses. Ne jemi nga ata të cilët kemi realizuar këtë lloj operimi, jo vetëm këtë lloj operimi të izoluar, them, vetëm të karotideve, po të njëjtin kohë kemi bërë edhe bypassin, në të njëjtin operim edhe karotidën. Pra këto janë operime me rrezikshmëri të lartë, por nëse duhet të rrezikohet, duhet të rrezikohet për shkak se pacienti mund të psoj sulme postoperatore, qoftë në tru, qoftë në zemër, nëse bëhen njëra pa tjetër. Do të thonë, ato duhet e vendosë kirurgu, se kur, cila që ka duhet të bëhet. Është grup mosha e njëjtë rrezikuar, sigur tek arteriet për... Grup mosha mund të them është e njëjtë, duhet ta kemi të qartë se ne ndoherë kur hulumtojmë për arterie karotide na del pacientit edhe prej koronarës. Do të thonë mund të jetë edhe e kundërta. Do të thonë që të fillojmë nga zemra të shkojmë më lart, jo edhe e kundërta. Pra duke shqyrë këtë e bëjmë një hulumtim për zemrën, qoftë me EKG, qoftë me koronografi apo etj. Dhe mund të shohim se kemi edhe smundje koronare. Pra 30% nuk është përqindje e vogël, është përqindje shumë e madhe. Diagnostifikimi shumë i thjesht, jo i dhimbshëm, me një ekodopter të ekokarotideve. Pra, ku mund të matët qoftë shpejtësia e gjakut për mes mbushtimit, ku janë stadet, me të cilat mund të lërsohet sa përqind është, ajo është hapi i parë që duhet të bëhet. Pra ndaj edhe ne sot, edhe mund të bëjë edhe ftesë edhe kardiologëve, kolegëve, të cilët kur të bëjnë ekokardiografi në zemës, ta shqyrojnë të njëjtën kohëve karotidën.
dhimbje nuk shkakton, hargjimet janë minimale ose janë inexistente, pra një gel kemi përdor dhe një probë. Dhe me atë, ti mund të diagnostifikosh që ky pacient ka karotide. Por, a mund të futemi vetëm me këto në operim? Mendoj që është e pamjaftueshme. Për kundër asaj që ka kërkesa, ndonjëherë mos mund të jenë qoftë financiare, qoftë të, por vetëm me eko doble të futesh në operim të tillë është e pamjaftueshme. Prandaj në këto raste çka bëjmë? Bëjmë kërkesa nga ana e kardiologëve invazivë. Në të njëjtën kohë, dhe sa bëjmë koronografin, të bëjnë edhe mund të thënë dy shut të kontrastit në karotide, mund t'i vrejmë lezionit. Ose, më pak invazive, të bëjmë një CT angjo të arterieve, karotide. Do më thënë, kjo është forma më e thjeshtë për të cilë mund të diagnostifikohet dhe mund të veprohet më të tjerë. Mund të ketë nevoj, ose mund të mos ketë nevoj. Pra, cila do qoftë është me rëndësi që të diagnostifikohet situata për qëtë të mi. Mjeku në fund jep edhe disa këshilla se si mund të parandalohen këto probleme. Mirë, doktor, për fund disa këshilla për shikuesit e përmendur ma herët faktorët rizikut, por më gjërësisht që ka duhet bëjnë që të mundësisht të evitohet. Atere skleroza, fillimisht... Këshilla ka shumë këshilla. Një nga këshillat kryesore mund të them disa që mund t'i numrojnë është ndrimi i atyre vesëve të këqija, qoftë duan pjerja, qoftë mos aktiviteti fizik, të që mund t'a rekomendoj minimum 30 minuta në disa ditë në javë të bëdhe, nuk kushton asgjë. Kjo është ushqimi, gjithashtu është mjaftë i rëndësishëm të mos përdorën ushqime të që tash veç dihen të se të ne kemi mjaftë jo të shëndoshme në Kosovë po flasë, përveç kësaj, nese pacienti ka lipidet e qregullta, yndyrnat në gjakë, atëherë duhet të trajtohet qoftë me dietë, ose nëse se trajtohet me dietë, pa duhet të vazhdohet me antilipidemik, me ilaqe, statina e tjetë, se mund të zbresin yndyrnat në gjakë. Nese është nevojshme, nëse është pacienti diabetik, duhet të kontrollo se diabeti gjithashtu është një mund të them një faktor shumë i rëndësishëm në zhvillimin e aterosklerozës. Ajo nuk mund të zhduket, ama duhet të mbahet në kontroll, se ta zhdukim është e pamundur pra si në diabetin. Ilaçe nëse ka tension pacienti, ilaçe për tension ose dietë ose ilaçe të kthejmë në ilaçe qoftë, tash mos futëm detale në esin i bitor, apo arëbë, e tjetë, do më thënë, ka ilaqe, mos thëmë me qindra mira i lojet, të se të sot mund t'i përdorim. Mese, mjeku përkatës, i cili duhet, ka konstatu këtë pratë, duhet të përdorim pikës pari, ndo një, këtë lojës mundje, mund të përdorim beta blokër, nitrate, e tjetë, do më thënë, pjesa medikale duhet të jetë e mbulluar, para saj në ma gjithmonë e kështonë ato ndrimi i veseve, një të mira të personit, të fjallë. Një të dhe, ju falendroj shumë për kohën dhe për këtë intervjistë. Shumë falendroj të për ju, shumë falendroj. Në komunën e Prishtinës, si vjet do të nisë implementuari projekti për vizitat shtëpijake për nënat dhe fëmijë deri në 3 vjeqë. Për këtë temë, ne kemi realizuar një intervist me drejtorin e shëndëtsis në komunën e Prishtinës, doktor Izet Sadiku. Doktor Izeti nga tregon se si do të bëhen këto vizita dhe cilat janë planet për shëndëtsin në komunën e Prishtinës për këtë vit. Në institucionet shëndetësore të komunës e Prishtinës të nivellit parsor, por tashmë edhe dytësor, është rritur numri i vizitave të pacientëve, të qytetarëve që kanë nevoj gjatë vitit 2022. Po ashtu, ka edhe plane për vizita shtëpijake tek pacientët, kryesisht tek nënat dhe fëmijët gjatë këti viti nga drejtoria e komunës Prishtinës për shëndetësi. Për të gjitha këto, ne do të kemi një intervjistë sot me doktor Izet Sadiku, i cili është drejtor në drejtoratin për shëndetësi në komunë, i cili do të na japë më shumë detaje për planet e vitit 2023 dhe po ashtu për shifrat
e vitit 2022. Doktor, është në si t'ju kemi në emisionin Shneta. Falem dhe për mundësit e dhanë që për mes juur me komuniku me qytetarët e Prishtinës dhe me dhanë informata për ta se si është gjendja e shëndetësisë në Prishtinë. Ne ju e përmendemi mundu që të forcojmë shëndetësinë në Prishtinë, ka qenë një prioritetet të kryetarit Rama. Për këtë arsye ne kemi arritur që duhet bashkëpunuar me institucionet shëndetësore me qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe me qendrën e mjekësisë urgjente që të punojmë në rritjen e shërbimeve që jep Prishtina. Realisht ne vitin e kaluar kemi dhënë 1.150.000 vizita mjekësore, që është dikon 35% dhe 40% më shumë se vitin një vit para prak, që tregon që çështja apo vizita ndaj pacientit që është çështja më e rëndësishme në një shërbim shëndetësor, është vizita që i bëhet pacientit, është rrit numri i tyre shumë dhe numri shërbimeve total që jepet komunën e Prishtinës është 3.350.000, dikon 10% më shumë se një vit para prak. Përveç këtyre vizitave, ajo çka kemi rritur që duhet të përdorur shërbimi kronik, shtëpia që shujt, ka qenë një shërbim i cili ka funksionuar dikon për viteve të 80 në Prishtinë, por që kur kemi ardhur na ka qenë shërbim që ka punuar 5 ditë të javës, dhe atë me një orar për orën 7 në orën 3, ne për 1 mars të kemi rritë këtë shërbim dhe kemi bë 12 orë në ditë 7 ditë javës. Dhe ky shërbim një vit para prakt, vitin 2021, ka dhënë dikon 45 vizita shërbime brenda ditës. Ne vitin kaluar kemi dhënë çdo ditë 116 shërbime në ditë, që i bjen ma shumë se gotë dy fishim shërbime dhe duke pas parasysh që shërbimet për moshën e tretë që ne që në mjekësi apo për gjeneratën mbi 65-70 vjetë kemi pak shërbime tila, kemi shërbime pak geriatrike, ne kemi fokusu që me rritë këtë shërbim që është i domosdoshëm të gjithë qytetarët cilët për ndonjë arsye nuk mund më shkon në qendrat e mjekësisë familjare, ne këtë shërbim jemi në shtëpi dhe ky shërbim pikë vit do të jetë edhe komponentën paliative, e cila nënkupton që ne kemi dhënë shërbime paliative, por komponenta paliative është më e veçantë, për aty që ne ky shërbim paliativ zakonisht jepet shërbim për pacientët që janë në fazën terminale, për smundjet që janë terminale dhe nuk ka më çka intervenohet prej anës mjekësore, por do të mbirëmbajtja, aso mbajtja asaj problematike shëndetësore që ka qytetari, që këtu pastaj ka rëndësi shumë që punëtorët tonë që shkojnë me ndiku që përveç që ka me vizitu pacientin, me përgatitur dhe familjen. Pra që ato e shërbime që ka njerë të nënkuem familja, pacienti ka nevoj për, edhe do dojmë me trajnum familjen me bolë vizitën dhe pacientin, me andrupozitën, mas me kryu dhe kopituse, qëfar terapia me dhonë, që do të me dhonë ushimi, pra që kemë smundje të ndryshme cilat fatikisht edhe familje duhet me qenë involvume se smundet dhe shërbimi mojnë. Për me sharu për shikuesit, shërbimi paliativ në kuptan tek pacientët cilët mund të kenë smundje të rënda. Në fazën terminale, kur konsiderohet ekipa mjekësore, një ekip profesional, zakonisht aty merret një vendim i një grupit të mjekve, që ky person nuk ka më efekte me dhënë terapisë, por ka efekt terapia, dhe në fazën dhe ata njerëz mund jetojnë një vit, mund jetojnë 6 muaj, por ne kemi për obligim që sigjili shtor të kryqëtit, t'ja bojnë identitet që me jetën dhe një ditë në fundit. Dhe duke pas parasysh që pasaj ato shërbime bëhen shumë shtrejta dhe duke pas parasysh që shpesh edhe në Kosovë ka fillu që njerëzit jenë na për puna dhe i angazhuar dhe atëherë ne po e forcojmë këtë shërbim me qëllim që ky shërbim me dhonë sa ma shumë qytetarë me marrë këtë shërbim, gjithë ata që kanë nevojë, gjithë ata që kanë nevojë, por njëkohësisht te këto kategori, ata që janë në shërbim paliativ, me fillu me bon edhe me trajtu edhe familje, me ndihmu dhe familjes, që ata me qenë të edukuar në aspektin mjekësor, se si me ndihmu dhe ata me dhonë shërbime, se zakonisht ata pacientë shpesh kanë 6-24 ore, kanë në më nevojë për shërbim. Kuadër të këtyre shërbimeve shtëpiake, për këtë vit kemi planifikuar edhe vizita tek nënat, lehona dhe tek fëmijët deri në 3 vjeç, apo jo? Po, do më në fatikisht, ne po mundohemi me i forcu shërbimet parandaluse. Mjekësia primare, koncepti i kryesor është parandalim. Pra aty, sa më shumë që të punojmë parandalim, ne kemi filluar me pas më pak pacientë që kanë nevojë për shërbimin tonë. Ne s'më na urrit numri vizitave, po më na urrit shërbimin që na shkruajnë të ta, i parandalojmë smundjet dhe zvulohet. Dhe realisht, disa projekte që kemi filluar vitin e kaluar, që ne do t'i forcojmë si vjet, ndërsa projekti, programi për vizita shtëpiake për 19.03 vjeç është program që për herë të parë filloi komuna e Prishtinës dhe komuna e Prishtinës ka qenë një ndër katër komunat më të gabosha në Kosovë që se ka realizuar këtë projekt. Komuna tjera kanë realizuar për shkak të mungesës stafit, duke pas parasysh
se si pas regjistrimi ne kemi 198.000 banor për Prishtinë, ndërsa të gjithë pajtojmë që ka një numër shumë atë malë, po kjo numër banor është indikator që përcakton numërin e mjekëve dhe punëtorëve shëndetësorë për Prishtinë, dhe Prishtinë ka shumë a pak se që, që ka nevoj me dhonë me pas. Për këtë arsye ka pas të shtetë zitim, por ne kemi bizdu me stafin tonë dhe kemi arrit me fillu si projekt, bashkëpunim me ministrin, dhe ne do të fillojmë, kemi fillu do më vizita dhe gjatë kësa javë është bo vizita e parë në një familje, se kjo, kjo program parasheh vizitën 7 vizita, cilat përfshin gruan 7 zonë, 2 vizita që është të zonis, dhe fëmin pasaj 5 vizita prej moshës 0 dhe 3 vjetë, prej staf është i trajnuar, dhe ky staf i trajnuar do më do të fillon me dhonë shërbime, me shku në për shtëpia, me vizitu me familjarë, me vizitu fëmijën, me vizitu nonën, me qëllim që me qenë shërbim i cilin në mënyrë graduale fillon me identifiku disa probleme shëndetësore, njëkohësisht ne do të punojmë që ky ekip me dhonë edhe rekomandime, që është me ushqy fëmijën, cila është metoda më e mirë, dhe njëkohësisht nëse vren probleme shëndetësore, cilat shpesh mund në këtë moshë me smëri detektu, e sidomos kur nona është për hetë parë, bëhet prindës është ma pak për vuj, me sugjeru që sa ma heret me fillu, me trajtu, se trajtimi gjithë problematike shëndetësore, ma heret, sa ma heret që fillu, mundësia për me pasë shërim është me amodhe. Dhe pasajnë të ardhen, mendojmë që ky shërbim, me qenë i farlojmë këta, po thëmë, me qenë misionar të bartjes informatave për për atë keq ka bon kujdesin parësor të qytetarë, për këtë shërbimin kronike, për analizat laboratorike, për analizat radiologike, se shpesh ka mungesë këtyre informatave, dhe mungesë këtyre informatave të qytetarëve, e atë qytetarë kur ka nevojë në rëtën në qenë klinikë universitare, dhe shpesh kemi mbi garkesë të qenë klinikë universitare, për shkak se qytetarët nuk e dinë që atë shërbimin e marrin në qenë të mjekësisë familjare, apo në laborator ose në radiologjinë, se ju e dini dhe manda kemi tash i kem tre mamograf, shpeti dhe filloj treti me punu, dhe jem dhe mund një qendrë që mamografin dhe mund të gratë që ka nevoj për andalim të kancerit gjirit, kem mundësi me bo. Pra ndaj, edhe kjo program, përveç mamografit që kemi bo, tre mamografa në Prishtinë, që është një program për andalim për kancerit gjirit, kjo është programi dytë që e prejkë që do mos nënën dhe fëmijën, dhe sigurisht do mënë si vjetë do mënë kemi rritë, do mënë kemi fillu me forcu edhe programin që ka fillu, pishë njërë ndërkomunë dhe vetëme që bënë identifikimin apo hurimtimin e kancerit të qafës mitës të gratë, dhe kemi forcu këtë vitë që komuna vazhdon, Prishtinë vazhdon me pas, vitin e kaluar kemi bën 1000 teste, pap teste për me identifiku dhe si vjet kemi bizdu, do të kemi një trejëz këtë javë me qëllim që të fillohet për tëna qendrat e mjekësisë mjeku familjar me e marë pap testin, që është një projekt, një analizë parandaluese për kancerin e qafës mitës, e cilën nëse identifikohet në fazat e para, domethënë mund të jetë shumë e shërueshme, por nëse vënohet në lajmin e mjekut. Prandaj qëllimi ynë është përveç dhënies shërbimeve që kemi si obligim, me vazhduar me forcu shërbimin për domethënë për parandaluese, cilat kishin me ndiku që me bo me gjatë jetën e qytetarëve dhe me bo ma të shëndeshme jetën e qytetarëve Prishtinës. Si mund t'i marrin shërbimet për nënat dhe fëmijët në kuadrë të projektit, doktor? Duhet lajmëruan vetë në komunën e Prishtinës? Jo, ne do t'a marrim përbes oficialis, do t'a marrim do mon informata qdo ditë për lindje që bojnë Prishtinë. Dhe ata me njëta binjeve numra që sot përshonë Prishtinë gjatë kësoj ave kalin që kaq, i merë ekipi unë, i ka kontaktit unë dhe fillon me thirë, dhe me thonë po, edhe me bo planifikim bashkë me familje, që mirë këtë ditë ka marrë dhe ekipit e ju, ne po mendoj me qenë korrekt me fillu vetëm në break dealet këta, pra që stafi do me pas dikon 30-40 punëtorë shëndetësorë që merë veç me këtë problematikë, pra që viti parë parashit me pas dikon rrëth do më për vizita, për shakës janë 10.000 vizita, ndoshtë se është fëmijët për i bojmë do më si vjetë, vitin arshëm do të fillujmë pasaj edhe në onat 7 zona që janë, dhe dhe bot 4 vjetë kom të mas 4 vite hynë këtë kategoritë që i bjenë mbi 30.000 vizita në vetë do të me bëhë kjo ekip. Dhe ne kemi zonë Ministrinë për shakë kufizimit numërave, është program që e përkrahë Ministrinë Aspektin Financiar me blje shërbime, që do me punësu staf për mes blje shërbime, se fatë këtë qështë në Kosovë nuk ka mundësi për punësim numërat do këllat me punësu si pas nevoja që ka institucionë shëndësorë, dhe këtë shërbime ne për me mbajtë kemi dudru me blje shërbime që i bjen me angazhu për mes projekte ndryshme me angazhu staf dhe punëtor shëndësorë. Mirë, në kuadrë të masave parandaluse, ju jeni duke punu edhe në një projekt tjetër për vizitat sistematike të këndëzënësit në lidhje me mbi peshën, apo jo? Ne jemi të bo vizitat sistematike, ka që një program i qëri ka fillu para 5 viteve në Prishtinë, por që është ndërpej përshak pandemis 2018-2019, dhe ne kemi vazhdu së vjetë
këtë program, i cili në kupton vizitat e të gjithë fëmijëve, të klasave të para, të pesta dhe nënta. Në bazë të rezultatëve që ne kemi gjetë, vitin e kaluar, fatkeqësisht është vetë që të më falni të para 4 viteve që ka qenë dikun, shifrat janë kogja të jo të favorshme. Dikon mbi 23% të fëmijëve të kësaj moshe kanë pas mbi peshë, që bjen në qoftë ata fëmijë, mbas para mendos çish ka më qenë gjeni aty kur ti bën 50 vjet. Po. Ndërsa bipesha është një prej indikator faktore kryesor në paraqitjen e smundjeve kronike, sidomos smundjeve sistemit kardiovaskular, zemrës dhe smundjeve diabetit. Për këtë arsye, ne po mundohemi domosdoshmë që me vazhdu, do ta vazhdojmë prapë këtë vit dhe si vit kemi menduar për herë të parë me përgrajtjen e kursit të ambasadës amerikane, që kemi aplikuar një projekt unë si individ, kam aplikuar si mentor i kursit, me filluar me bëj intervenime. Pas momentit programet vetëm konstatime, më thonë kemi kaç mbi peshë, si vjetë i kemë 23%, është ta vitë nashë 25%, por edhe me mendu që shme ndryshu këtë gjendje. Dhe këtë vitë kemi angazhu një 3 ekspert fushave kryesore që janë, të fushës e nutricionit apo shmërisë, të fushës e sistemit lokomotor dhe një ekspert të fushës e higjienës orale, dhe do të bëhen 3 video promovuse, do të bëhen trajnimi i 2 arsimtarve për çdo shkollë në Prishtinë. Krishtini ka 51 shkolla dhe do të përfshin 102 mësimdhënës, përmes ekspertit do të bëhet trajnimi i tyre me qëllim që ata pastaj të jenë trajner të trajnerëve, që ata me trajnojnë stafin e vet, për arsye se për me ndryshu këtë gjendje, për ushqimëri të mirë, për me ndryshu problemin e sistemit rrugëtor të boshit korrizit, deformime të tjera, për problemet e karjesit që është problematik sot global, jo vetëm ne, por me zvolu këto, ne duhet me rrit, me fillu me bashkëpunu me të gjithë. Për arsye se mjeku nuk është i pranishëm. Ai që sot është më masuni i pranishëm te këta kategori janë arsimtarë, se shumica e kohës e kalojnë në shkolla dhe ndoshta në viteve tjera pastaj do të arritim këtë program që me inkorporu edhe prind, përmes këshillit të prindve, për aty se ne do të bëjmë një front të përbashkët për parandalimin e këtyre problematikave që paraqiten te fëmijët, që janë prindet, shkolla edhe sistemi shëndetësor. Me qëllim që këtë gjendje që sot e kemi, me filluam me konstatuar që mas 5 viteve ose mas 3 viteve, po kemi pas 23%, po kemi 18%, kemi 15%, se kjo ka më na reflektuar mas 15 vite që ato gjenerata pastaj kur kalojnë moshën e shtyr, me pas më pak probleme shëndetësore, edhe zvoglimi i problemeve e smundjeve të qytetarët, ka me ndiku që me rritë jetë gjatësia e qytetarët atë një. Prandaj, këto janë programe parandaluse, cilat ne po besojmë me rritë, dhe sigurisht që kemi këtë drejtim do të jem të punu edhe në krimi institutën sekundarën në Prishtinë që janë. Po, të kresht këtu dhe ishtë ta më të pytë, sepse me qëllime përmenda që Komuna e Prishtinës tashmë do të fillojë edhe me shërbime të nivelit dytësor apo sekondar, sepse ju keni themeluar poliklinikën stomatologjike. Kur pritet të funksionalizohet? Ne domethënë për poliklinikën stomatologjike kemi, po është institucioni i parë sekondar në nivel të Kosovës, në fushën stomatologjisë. Nuk ka pas Kosova dhe tashtë, ka qenë nivelli primar dhe sekundar dhe tërciar. Nuk ka pas nivell sekundar zyrtarisht, nuk ka pas, dhe ne e kemi themelu si pas ligjit Prishtinës, në një shtatë jep mundësi drejt Prishtinës me pas institucionet sekundare, poliklinika stomatologjike janë një institucionet sekundare këtë fush, dhe ne kemi themelu me 24 nëntor në Asamblejën Komunale dhe ka qenë një votim anonim, i përgjë i unanim, kanë dhënë votën gjithë asambleistët që për neve është një edhe një përgjithsi, domthonë por është edhe një motivim se e kemi përkrahin edhe opozitës dhe pozitës për me bo këtë institucion dhe e kemi obligim që në bazë vendimit të marrë në asamble që 6 muaj të ardhshëm me bo statutin dhe pas bërë statutit me fillu gradualisht me ndasë institucion dhe shërbimet primore me kalu në qendrat e miqësisë familjare, ndërsa poliklinika stomatologjike që është e lokalizuar afër pallatit të rinisë me qendrën institucion që komandon shërbimin vetëm për nivelin sekondar. Ne një pjesë stafit e kemi aty, do të bëjmë tash biseda me Ministrinë e Shëndetësisë që më pranon stafin se ministria bën pranimin e numrave për sekondare me qëllim që neve pranimi këtyre numra na krijon mundësi që me urrit numrat prapë për primore dhe fatikisht ne me kriju një institucion që komandon vetëm për shërbime. Duke urritur ky institucion për me dhënë shërbime sekondare, ka me rrit numrin e shërbimeve më shumë dhe kjo do të është shumë e rëndësishme për qytetarët e Prishtinës. Duke pas parasysh
problemet e shumëta që janë në fushën e sondologjisë dhe janë shërbimet e tila janë shumë shtrejta. Mm-hmm. Prandaj, mm-hmm. duke forcu këto institucione, ne do të arrujmë buxhetin e qytetare, mm-hmm. kur e dim që është edhe krizës, është edhe inflacioni dhe faktikisht është shumë e domosdoshme edhe mjesore për shtatë bishnjësë me rrit këto shërbime dhe të me rrit buxhetin. Dhe njëkosisht, po e mendojmë dhe më këtë vetë institucionin kryesor që është i shëndetësisë sekundare, që la me ligjin e Prishtinës, Prishtinë ka drejtë, është themelimi i spitalit të Prishtinës. Ne kemi bërë veprime në këtë drejtim. Ju dini që ne kemi ndarë një parcelë, e cila është për spitalin e qytetit, është në pjesën e Prishtinës së Re, dhe njëkohësisht jemi duke punuar me kompaninë e cila është zgjedhur nga qeveria ICM Aerop Architect, në dy kompani, një ndërkombëtare, një lokale që janë të bëjë planin për spitalin e Prishtinës. Ata kanë kryer fazën e parë të planit. Apo quhet plani i fizibilitetit dhe faza e dytë është faza plan detaj. Ne jemi të prit plan, e kemi bërë një takim dhe i tashtë, po presim shumë shpejt në ata më në ardhë një propozim të veçantë me propozim detaj për spital Prishtinës që mendohet të ketë për start rreth 200 shtretër, me rreth 350 punësuar, me shumicën e shërbimeve që janë të nivelit sekondar, që kishte me qenë një institucion që ka me ndiku në zvoglimin e fluksit që sot bëhet, sidomos emergjencës dhe disa departamenteve të qendrës klinike universitare, dhe njëkohësisht me kriju që mjekësia familjare me qenë komplet ashtu që është e parapo në plan, që mos me punu mas orës 4, se nuk punuhet mjekësi primare mas orës 4, dhe me punu edhe në edhe ne sot mjekësi primar punojmë edhe gjatë ndrimi natës, ato atëherë do të kalojë në nivel spitalit dhe ne kemi ndarë buxhet edhe pse është simbolik, por për me fillu projektin e kemi... A pritët me fillu ndërtimi si vjetë? Ne shprejtë atim do në varët për planin detalë, si të bërë planin detalë ne kemi qitë të nderin dhe besojmë që si vjetë kemi arrit me zgjedhë një kompanin që ka me ndërtu spitalin duke pasë parasysheve që kemi la një buxhet dhe me ndojmë dikun të ka vjeshta me zgjedhë kompania dhe fillimin ndërtimi me qenë këtë vit. Mirë doktor, ishte kënaqësi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe për juve, për mundësinë e dhënë. Të dashur shikues, këto ishin materialet të përgatitura për këtë emision. Ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim të dielën tjetër. Ky emision u mundësua nga Spitali Amerikan.